E shi sa gjithmonë çiklos pokë zot. Po po fusit që tham pak më parë. Pra zoti Gadia ju mendoni që do jetë. Ju mendoni që shohim në një tregtar apo në çfarë? Ju mendoni që do jetë diçka që do zgjasë, do jetë përkohshme. Me kat pa lekë, kështu që unë mendoj që do shpresoj që të jetë përkohshme. Pastaj është në do ta shohim sa e përkohshme. Është përkohshme gjithmonë e përhershme, mos harroni asnjëherë. Është përkohshme. Gjithmonë e përhershme. Ke ndonjë batutë të fundit çani se duhet ta mbyllim? Jo, jo, për momentin jo, e thash. Është qefë, s'ka nevojë për kërë. Okej, manjatësh. Mirë, meqense është ora dhe lejohet në një batut. Jo, të shihem banu batutat me pin, më thon drejtën. Do të falenderoj që më mua. Ça s'ka na dhënë la për të vuç, s'ka opozita? Ka dia? Kë, opozita nuk ka? Tërc, këllçe, pip pip. E tha pra. Tash ta thuash vetë, ta mbyllësh me kë. E dëgjoj. Do të qeshëm me lap, do vin kohë të vështira, do na marrim mall këto kohë. Ne do kemi as mundësi të mblidhemi kështu. Pas do ta ligjë edhe për këtë. Unë po u them seriozisht. Nuk ka më erla ky vend kohë të bëj debate dhe njerëz të kushtojnë njëri tjetrit. Duhet punuar për të bërë Dubajin e të nesërmes. Unë në Dubaj, shiko, po në Dubaj çani. Se ç'bësh ti një gjë aty në Dubaj çani? I mban arkiva këto. Se ç'bësh ti një gjë aty në Dubaj, që shkonin ato gocat e bukura aty, ç'a bënë aty? Atë do gjithçka, po nuk vë njëri diskutim të kundërshtoj princin. Ela mbyllë emisionin se në se ka të imagjinata në zonë e fundit. Nuk është imagjinata. Ela, janë aty. Duhet të qeshim. Pa janë aty. Nuk e pasoj qeshim. Ela ta mbyllë me i batut. Mbyllë. E dini ju në mbledhjen se më than sa se kemi dhe miq dhe kemi njerëz. Në mbledhjen e shëngjinit të fundit të qeverisë. Çka ka ndodhur? Po dini çka bëre drama? Çka ka bërë? Ka folur 3 orë është. Vetëm ai. Pa unë dërprerë nga askush. Ja, së është fare që anisha aty dhe së është fare vërtet. Ska folë 3 orë është? Ja, së është vërtet. A dhëmë një basë? 2 orë gjysë. Aty ka qenë performa. Ka qenë aty tani e bërë. A i ka folë 3 orë është dhe nuk ka ndërmyrë asë njëri. Pse a e omë, ka folë 4. Fali se thonë, e 3 orë. Ja, ja, ja. Dhe gjishë dhe pa kamera. Nuk është fare kështë. Nuk e dhjithë. O beso, po ti shkenjes e ti... Po isha prezent. Ke qënë ti atje? Po, rezonës ministrat. Po ti me ndoj që njeriu që më tha mua... Më gënjen. I cili është në detyrë më të lartë se ty. Pa nuk është zëvëns ministr. Është ministr. Ti me ndoj që më gënjen. A i s'ma tha për në gjithë keqe më këta. A i ma tha bile... A i ma tha si një kënajsi. Po ti e sa mirë që foli... Prap të vitë konspiracione. Po sikur dali me video një dita jo. Ato janë të registruarat gjitha dhe do të gjitha e mbledit që i mbledit. Po pse më anë të gjemë, sepse unë jam i bindur që... është DP Rama në tre orë që ka fonë në vetëm... Pa tjetë me janë prezentime nga të gjithë të ministrat edhe janë bërë... Prezentime pra që e filani, falemderi, që e filani? Jo, jo, prezentime të reformave, më zëtëri. Jo, kush janë, se ato e dim, kush janë. Ela, të lutem, baj këto në arkiv, ti ka Euro Newsi. Mos e haro ato. S'kam nevojë për debate, duhet dërtuar Dubai Arqë. Dubai Arqë. Dakor. Pas 2025. Mbyllë dhe erë. Shikon se në qileria, mbyllë dhe. Se imagino, pra ka filluar. Mbyllë dhe, mos flasë më shumë se ka. Direkt do të mbyllë direkt. Si në tukë të opozitë. U dhe për të ruaj të qanin. Dubai në hangë shpër atë punë. Do t'i ka dhja falenderit.